emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Çdo lavd dhe falenderim i përket Allahut, i cili i shpalli robit të vet Muhamedit një libër të dlirë nga çdo shtrembërim. Një libër të drejtë për të paralajmëruar në përmjet ti dënim të ashpër për jo besimtarët dhe për të dhënë lajmin e mirë besimtarve, të cilët bëjnë vepra të mira, se për ta do të ketë një shpërblim të bukur, xheneti, në të cilin do të qëndrojnë për herë. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلنرحم الله جل وعلا I dërgojmë salavat dhe selam e pandër prej me të dashurit ton Muhammedit a.s. Kërkojmë mbrojtje prej Allahut fuqiplot prej të ligave të shpirtit ton. Kërkojmë mbrojtje në Allahut prej cytive të shejtanit të malkuar. Të ndëruar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E lusim Allahun fuqiplot që ky takimi juni tjetë prej punëve tona të mira, që do të në bëjnë dobi nesër në takimin ton me Allahun të baraka wa ta'ala. Pastaj, e lusim Allahun Dhul Gjelal që ky rifilim apo ky vazhdim i ligjeratave dhe takimeve tona javore tjetë i bereqetshëm insha Allah, për arsy se ne kemi pas gjatë muajit Ramazanit një pauz, një pushim për shkak të Ramazanit dhe agendës të muajit Ramazanit. Dhe lusim Allahun të baraka wa ta'ala që agjerimin dhe ibadetet që i kemi bo gjatë muajit Ramazanit, inshallah Allahu na i ka pranu. Ata të cilët nuk kanë arrit ende me i agjeru 6 ditet e Shawalit, e kanë komplet edhe javën e cila është paraneve, prej të hanës deri të hanën tjetër është dita e fundit prej muajit Shawal, munden me arrit 600 e artë që pejgamberi a.s. ka thënë, a i cili e përcjell muajin e Ramazanit edhe me 6 ditë të muajit Shawal e merr shpërblimin sikur se të kish agjëru Ramazan, sikur të kishte agjëru gjatë tërë vitit. Dhe më thonë, për 6 ditë nuk është mirë me humb dhe me leju një humbje të madhe e me na humb shpërblimi i agjërimit sa një vit. Gjithmonë e kemi zakon kur i rinisim dersët dhe ligjëratat tona pas Ramazanit me e porosit vetën dhe juve me një çështje shumë të rëndësishme. E ajo është për asnjë çast, për asnjë moment të nderuar vëllezër, shumë të respektuar, nuk duhet të harru çështjen e sinqeritetit. Çështja e sinqeritetit, çështja e niyetit është çështje esenciale e pranimit veprave tona prej Allahut të baraka wa taala. Çdo vepër e jona, çdo punë e jona që të pranohet tek Allahu të baraka wa taala duhet me plotësu dy kushte esenciale. Kushti i parë, qëllimi, niyeti duhet të jetë i sinqert për Allahun të baraka wa taala. El-ikhlas, el-ikhlas, sinqeriteti. Dhe kushti i dytë është që çdo punë e cila kryhet prej neve duhet të kryhet konform si na ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këto janë dy kushte esenciale që
veprat tona inshallah do të pranohen te Allahu dhul xhelal. Njëri prej këtyre dy kushteve me mungu, atëra veprat tona refuzohen, nuk pranohen Allahu na rujtë ya Rabbi. Andaj unë porositi çdo njërin prej juve dhe paraprakisht veten që ardhja, qëllimi kryesor i ardhjes juaj në këtë ligjërat dhe në ligjëratat e hoxhallarëve të tjerë të nderuar duhet jetë pikëspari qëllimi dhe motivi ynë i sinqert për hatër të Allahut. Pastaj qëllimi tjetër që të mësojmë fejnë ton, që të pasurohemi sa ma shumë me njëri rreth fejnë ton, nga se njëriu nuk ka mundësi me i bo Allahut i badet dhe nuk ka mundësi mi urit imani i ti nëse nuk e një Allahun. Ata që e njohin Allahun sa ma shumë, ata i bojnë Allahut i badet sa ma shumë. Allahu dhul gjelal thot në surën Ali Imran, innama jakhshallaha min ibadihi el ulema. Mas shumë të frigen Allahut ja kanë djetart ulemaja, sa ata mas mirë e njohin Allahun. Sa ma shumë të e njeh fen tonde, ti din me boj i badet ma shumë. Sa ma shumë e pasuron vetën dhe njëhurit e tuja për fen, ti i tutesh Allahut ma shumë. Ti e donë Allahun ma shumë. Ti e respekton fen tonë dhe ma shumë se e një. Pse shumica e njerëzve që jetojnë me ne për fat të keq, nuk i respektojnë regulat fetare, për arsye se janë, qka janë? Ignoranta, janë gjahila, nuk e njojnë fen për ato dhe bëjnë shkelje. Sa ma shumë njeriu e një fen e ti, i një mësime dhe porosit fetare, a i nuk bën shkelje. Sa ma pak e një then e ti, a i bën shkelje dhe hinë në gjunahë. Për ata, dhe më thonë, qëllimi jun i parë duhet jetë gjithë sësi motivi i cili neve në nëzit që t'jemi samët e sinqertë. E dyta, që t'përfitojmë, ta mësojmë fenë tonë. E treta, këto me gjdisa vlazën, si kur ne jemi të bu sonë të këtu në këtë shtepi për shtepive të Allah, janë shumë të bereqetshme dhe janë shumë të veçanta. A që janë të veçanta këto takime, sa që në takimet e këtila ku përmendet Allahu, lartësot dhe madhrot Allahu, mësot Kurani, spjegot Kurani dhe mësimit e pejgamberit e sam, këto takime shoqërohen gjithë një me prezencën e melexhve. Në këtë mejlis me ne i kemi bashk edhe me leqt. Si kur ne jemi bo kështu bashk rreth, jemi bo halk, ashtu me laqet i bojnë halkat dhe rrethet e tyre deri në qil. Dhe bukuria dhe madhështia e këtyre mejliseve të dijes, të ilmit, të Kur'anit, të spjegimit dhe të mësimit Kur'anit e të sunetit të Rasulit a.s. është se këto takime kur përfundojnë, këto mejlise kur sosen, kur përfundojnë, për hatër karakterit të këti takimi dhe këti mejlisi, Allahu të gjithë ata që kanë qenë prezent në këtë takim i falë. Sikur ka anë në hadithin kutësi të vërtet, sa që me leqët i thojnë Allahu dhul gjelal, ja Rabbi, është njoni që u hi në këtë takim, nuk e ka pas qëllimin a i më ardhë me marë dije, po si me thonë e ka qitë rruga. Nuk ka ardhej inkas, nuk ka ardhej ekskluzivisht me këto motive dhe qëllime që i përmenda une. Mirë po, e ka qitë rruga, ose ajo dalën për i shpis e se ka pas njët hiq me prezentu në mejlis, i kanë dhonë shokët, ka po shkan, ku do më shku, valla kur, hajde me ne. Me la që të thojnë, ja Rabbi, o njëri që nuk meriton faljen, Allahu dhul gjelal thotë, ky mejlis është aq i fuqishëm sa që edhe nëse vjen dikush me një qëllim tjetër nuk mundet më ndru karakterin këti mejlisi. Do të thotë për hatër këti mejlisi, të gjithë Allahu dhul gjelal në përfundim këti mejlisi i fal, Allahu na fal të gjithë neve në momentin kur shpërndohemi dhe ndohemi nga ky takim inshallah taala. Të ndëruar vëllezër, sonte e kemi takimin e 11 me radhë që kur kemi fillu që në muajin mars për afërsisht të nxjerrim dobi dhe mësime nga surja Kef, një surë e madhe për të cilën surë na ka përgatitur Resulullah sallallahu alaihi wasallam me e lexu çdo javë.
Pejgamberi alayhiselam na ka porosit me lexu surën Kef çdo javë ditën e xhumo. Pejgamberi alayhiselam thot ai i cili e lexon surën Kef ditën e xhumo do të jetë i mbrojtur prej sprovës dëxhallit nëse ai është i gjallë kur del dëxhalli. E dyta, pejgamberi alayhiselam në hadithin e vërtet thot ai i cili e lexon surën Kef deri në gjimon tjetër, Allahu Dhul Gjelal ja bën drit dhe ja bën nur krejt kohën e ti deri në gjimon tjetër. Për ato vlazën e kemi pa të arsyshme spakun kuptimin e përgjithshëm kësaj radhe të nxjerrim mësi dhe dobi përfitime nga kjo sure, ndoshta në një të ardhme të afërt do t'i qasemi kësaj sure ajet për ajet si kurse i kanë komentua jetet ulemat ton të mirëfilt, Allahu i mëshirof mu fesirinet në formën e tyre klasike, ashtu duke i respektu kriteret e shkencës e tefsirit. Mirë po neve përna interesën me nëzjerë mësimet përgjithshme nga kjo sure, dhe ne ju kemi thonë që në filim se ne i referohemi dhe referencë e jona është studimi që i ka bo kësaj sure hoxha jon inderum dhe i madh Sheikh Nasir Umar Allahu e ruajt, i cili jeton dhe vepron në Arabinë Saudite, i cili është një prej kokave të ummetit islam. Sonte mësimi i radhës ka të bëjë me optimizmin. Tregimi i djelmoshave aty në tre djemve që janë ik dhe janë fut në shpel me qëllim strehimi, dhe ju e dini o vëllezër pse kanë hinë shpel këta tre djelmosha? Kanë hi në shpel me erujt imanin, me erujt akiden e vërtet, se mbreti që kanë jetu ata në këtë kohë ka qenë mushrik, i dhujtar, dhe i ka detyru njërzit me muhu Allahun, dhe këta kanë ik në shpel me qëllim me erujt imanin e tyre. Në ngjarjen dhe tregimin e këtyre gjelmoshave të shpelës, na del në pah një mësim shumë i madhë, mësimi i optimizmit, që njëriu muslimoni nuk do të asë njëre me humbë shpresën nga Allahu të barë këvatala. Muslimoni nuk do të lejon që atë të e kaplon dhe të e prek pesimizmi. Muslimoni nuk do të me leju me jetu i shgënjim, i pa shpres, i pa vullnet, i pa fuqi. Dhe gjeni vëllëzër, qëfa shpreset madhe na japë kjo ngjarje e madhe që ne ko pas kohë, sidomos kër jemi në momentet fështira, duhet me i kujtu këta të rëgjelmosha. Qfar optimizmit madhe kanë pas? Qfar shpreset madhe kanë pas? Në Allahun Gjelle u Ala, i cili do t'i shpëton, i cili do t'ju jep rrugdalje, i cili do t'i shpëton nga këthetrat e ati mbretit zulumqar e kjafir. Të ndruar vëllezër, ju e dini se Resulullahi a.s. në porosit me optimizm, dhe pejgamberi e ka preferu dhe e ka dash dhe e ka shmu te i masë optimizmin. Kanë në nëbiju sallallahu aleyhi wasallam ju gjibul fe'le. Pejgamberi a.s. e ka dash dhe e ka shmu shumë optimizmin, dhe ka porosit që njerëzit të përhapin optimizm dhe të mbjellet optimizmi. Allahu Dhul Gjelal në surën Jusuf ka thot, thot nuk e humb shpresën prej mëshirës Allahut vetëm se një popull i pa fe, vetëm qafirat janë pa shpresë, vetëm qafirat janë të zhytur në greminat dhe humnerat e pesimizmit. Qafirat jetojnë të zhgënjim. Muslimoni krejt e lashët që ka i ka, ai nuk e humb shpresën në Allahun të baraka wa taala. Mbështetja ti në Allahun është e fuqishme. Mbështetja e muslimonit në Allahun është e fuqishme. Muslimoni jeton me plot shpresë, i qetë, i gëzuar, i lumtur, sa i edin se deka dhe jeta, vdekja dhe jeta janë në dorën e Allahut Dhul Gjelal. Muslimoni jeton i qetë dhe jo i zhgënim, nga sa i edin se pushteti absolut i takon kujt? Allahut. Kujdon Allahu jep pushtet,
kujdon Allahu ja merë pushtetin. Muslimoni jeton I qet, jeton pash gënjim, se është I bindur, se këndon Allahu e ngrit, këndon Allahu e poshtron. Muslimoni jeton I bindur, I qet, I lumtur, pa trishtim, në rahatlëk, se edin se risku është ndorën e kujt, të Allahut të baraka wa ta'ala. Risku është ndorën e Allahut dhul gjenal. Muslimoni jeton I qet, se është I bindur, se nëse robrin e ti, ja ka falë Allahut, Allahut do t'ja regulon ati jetën dhe punë të ti në tokë. Për ato të parë tonë të mirë se lefi, prokupimin e tyre më të madhin në jetën e tyre e kanë pas me I regullu raportet me Allahun. Kur robi, I lutëm vëzër, dëgjojni këto me vëmendje, dëgjojni këto me kujdes. Ai I cili I regullon raportet me Rabbul Aleminin, Allahu ja regullon punët e ti në dynja me njerëzit. Regulloj raportet e tua me krijusin, Allahu ti regulon raportet e tua me krijesat. Ai që I ka punt keq me Allahun, kur s'ka me I shpëtu fjalve e telasheve e problemeve që I vinë për njerëzve. Ai që I ka punt mirë me Allahun, Allahu e merë për siper, mi a regullu punt robit ti në dunja. Për ato muslimoni, jeton I qetë dhe I bindur njëkësisht se nëse robi ja falë robrin Allahut, nëse unë dhe ti arim plëtsisht me vërtetu u budijetin robrin ndaj Allahut, nëse unë dhe ti jena me të vërtet Abdullah, nëse ti e Abdullah, nëse e ki konfirmu njetën ton dhe robrin ndaj Allahut, s'ka asë një rëzik për ty, s'ka asë një frik për ty. Allahu dhul gjelal ja japë robit gjennetin pa hesab ata që kanë arrit me konfirmu dhe me vërtetu robrin ndaj Allahut të baraka wa ta'ala. Allahu na mundsoft me qenë prej robëve të vërtet të Allahut të baraka wa ta'ala. Po I kthehemi në gjarjes ton. Allahu të barak wa ta'ala në surën Kefthat, fa'u ila l-kahfi janshur lakum rabbukum min rahmetihi wa yuhayyu lakum min emrihi mërfaka. Këta I thojnë shëqi shoqit, këta të rëdje shokt, po shkojmë edhe po strehojmë në shpel, janshur lakum rabbukum min rahmetihi, kur keni me hinë shpel, mu më shethë, mu strehu, Allahu dhul gjelal ka me edherë rahmetin e ti mbi ju. Kush I ndjekke këta? Mbreti. Pse I ndjekke? Pse kish marrë vesh mbreti se jo në të rëdjen tri që po thonjë la ilaha illallah. Kish marrë vesh mbreti, kish arën vesh se jo në të rëdjen tri që s'po thonjë s'pe pranojnë mbretin për zatë. Edhe dhe kemi I pre. Edhe këta ishin ikë në shpel, mu strehu, me rujt imonin. Dhe thënë, po jam sim shpelës, po drejtohemi ka shpela me qëllim që të strehohemi. Jenë shur lekum rabbukum min rahmeti hi, Allahu sigurisht do të përkujdeset me mëshirën e ti, nda juve, wa ju hejju lekum min emrihi mirfaka, dhe sigurisht Allahu do të pregadit dhe do të gjenë një zgjedhje, një alternativ, një shpëtim, dhe të jep rrugdalje. Ka po eshini, o vlazër, qëfar shprese këta djelmoshe? Para me ndoti me të marrë vesh që po të ndjek shteti. Edhe jo vesh po të ndjek shteti, nuk o puna me të ndjek. Po të lyp shteti, edhe po të ndjek shteti me dva. Në këto momente, këshyret imoni. Ku është shpresa jote në Allahu dhul gjelal? Ku është në mbështetja jote në Allahu dhul gjelal? E ke marrë vesh se po të lyp mbreti, shteti, pushteti, qysh du shtuj, me dva, me të mytë. Tash këtu ka nevoj besimtari që këtu tani të reflekton dhe del në pa optimizmi. Shpresa jote në Allah, këta djelmosha e kishin këtë optimizm, e kishin këtë shpres. Hanë për jamësim, për në gjitëm shpel,
Se aty Allahu ka me derdh mëshirën e ti mbi ne. Dhe Allahu ka me ebë një rrugë dalin. Në për Allahu qarën. Allahu akbar, kemi nevoj e vlëzër. Ton kohëm kemi nevoj që ne vazhdimisht t'i flasim vetës ton për optimizm, për shpresën ton në fuqinë e Allahut, për mbështetjen ton në Allahun të barëk vëtale, për bindjen ton sa Allahu na jep rrugë dalje edhe atërë kër e kemi zërë, edhe atërë kër e kemi ngusht. Tash nëse ne dëshirojmë me shiqu dhe me bo një analizë nga ana e jashtme, qka simbolizën shpela? Qka mundet shpela me ofru siguri dhe që të si dikuj? Shpel, bjeshk. Aty s'ka kushtet jetës. Mirë po, shpela për këta ka qenë vetëm një mjetë. Që këta e kanë shfrytzu mu strehu, mu fshe, a qëllimi ty në nuk okon shpela. Qëllimi ty në okon Allahu te baraka wa taala dhe mbështetja e tyre e fuqishme në Allahu dhul gjerel, sa Allahu këtyre do t'ju jep rrugdalje. Më lejoni të tërheki një paralele dhe të bëj një krasim me gjendjen e muslimanëve në kohën e sodit, e në veçanti me gjendjen aty në vëllëzërve ton dhe në ato vende ku sot është problem shumë i madh, sikur e kemi rastin me hallin e vëllëzërve ton në tokën e bekuar të Shamit në Siri. Allahu dhul gjelal e lehtësof dhe shpejtof të fitore në vëzërve tonë në Siri. Allahu është katrof të esedin dhe ushtrinë e ti. Ja Rabbi, të lutemi me madhënin tonde, me fuqin tonde absolute, si kur e kesh katru Firaunin dhe ata kriminel dhe ata zulumqar. Ja Rabbi, shkatroj esedin dhe ushtrinë e ti. Ja Rabbi, që që një vëzër, qka shohim ne dhe qka dëgjojmë dhe qka ledzojmë, qka pondodhë me vëzërit tonë në Sham, ose me vëzërit tonë në Burma, ma heret qka i ndodhë i vëzërve tonë në Libi, prej kriminelit dhe njëriu të pafe Kadhafit, në kopë të meri, subhanallah. Në kopë të meri. Fmit e vëgjel, dë vëgjel, fmit, ndjep, po vritën, pleshtë dhe plakat, s'ka kush rahmet për ta, i vret. Gratë, dhunohen, po lexoj mram. Pushteti i pathe, pushteti Alawi, po merr edhe po kindapon gra muslimone. Vetëm e vetëm me i bo presion, po dëgjon se e pini familjes është një djalë i ri që ju ka bashkangjit. Muslimanve e po bën gjihad dhe po luftan kundër këti kafiri, shkon edhe gratë e asaj familje, i merë dhe i nxenë robë vetëm me, kjo është e rondë, Allah në arrujtë, ja robë, është e rondë, me të bo presion psikik. Para mdo kërë e dinti që motra jote, ose gruja jote, ose nona jote, ka ranë dorën atë në të pafeve që ka bënë. Veshë Allah, Allah, Gjelal mundet me të fresku edhe me të jepë sabërë. Ka thojnë këta tre djelmosha tërkohën dhe të bojmë tani krasime mes këtune djelmoshave edhe gjendjes tonë aktuale. Ata kër kanë vendosë me ikën shpil për mu strehu, kanë thonë innehum in jëdharu alejkum jërgjumukum, me bo mjë rata juve në shaja në trag, me bo me ditë mbreti dhe ushtria ku jeni ju, jërgjumukum, kanë mjë mbyt. Mirë po, në krejtë këto momentet fështira gjithmonë do të me pasë parasysha jenë shur lëkum rabbukum min rahmetihi, po shkojmë edhe pjamësim shpelës të në gjelmoshat, Allahu dhul gjelal ka me edherë rahmetin e ti për mine. Wallahi Allahu po bënë rahmet të madhë të vlazni tonë në Siri. Ne nuk do të me këqyrëve të matë anën e shifrave, po gjithë ditë ka 100-200 vdesin, nuk do të me këqyrëve të matë anën e dhimbjeve dhe dëvujtjes, po ka edhe anë shumë pozitive. Dhe pikrisht, në këto momentet vështira, në të cilat po kalon populli i bekum, i Shamit, kësaj toket bekume, edhe këtu ka shpres. Edhe këtu ka optimizm. Wallahi, fitorja ka mardhë. Boni të bindër, o vlazen. Fitorja ka mardhë, po. Po kushton shtrejt. Kostoja, faktura, po kushton shtrejt, po vriten. Po, po ka mardhë fitorja. Se ai popull ka mu liru prej regjimit edhe kthetrave të kufrit Alawi, edhe prej mendimeve dhe bindjeve të gabume të sufive.
ka qenë sufizmi i përhapun pëthuj se një gjdo shpi po më ka zonë një mikë sot njavë kam qenë një dasëm prizren edhe aty ishte një njeri prej Siris thot kur kam shku me e bo zjeret këtë njeri në shpit tina e kom pa fotografinë e një njerit po i thonë kusho kë njeri thot kjo është shehi jonë si këtu në erën pej do pejon zdi sa da ka mas lufte për para lufte ishala mos ka që i majshin fotografia të haqim e vlamit në përdugoj kusho kjo a kjo kom buri ma do kone vlia edhe ata në gjdo shpi e hu dhe billa shirk Allahu dhul gjelal ndo një herë robrit e ti i këthen në rrugën e drejt me zër ka dë njerëz nuk këthen në rrugën e vërtet Allah pa e pa zorin edhe shridetin pa i pa vështirësit dikush nuk dënë mu këthi në rrugën e halalit pa e pa zorin e kur e shë zorin këthet nuk du dikush me e keq kuptu këto që ka unë po e them se ne nuk jemi duke u gëzu se zemrat tona janë të piklume për ato që ka poshojme dhe që ka po dëgjojme dhe që ka po ledzojme mirë po a mundet dikush me mendu Allahu në rujt a mundet dikush me mendu se Allahu i maltreton në robrit e ti hasha, a u dhe billa Allahu nuk i maltreton në robrit e ti a mos ka ndal populli i shamit mos i ka ndal pejdora Allahot a mos nuk i ka Allahu në kontrol ata hasha, a u dhe billa Allahu dhe gjelal A është mëshira Allahut më e madhe për ta mëshira jonë? Sigurisht se mëshira Allahut. E po, deri sa Allahu Gjelal po lejon dhe përja e për rastin ati mushrikit e sedit dhe ushtarve ti me e bo këtë kasapone, atëherë neve që dhëtë me prit, kur vjen denimi për Allahu Gjelal dhe sigurisht ne dhëtë me kry punën ton me i marë sebepet. Për ato vlazën, ne duhet kemi të bindur se krejt këto momentet vështira ne muslimant duhet tërkohën me e pas parasysh optimizmin dhe gjëmni në këtë temës po du me dalë prej temës po shumë rëndësi këto fjallë tani që po i thëmë me i dëgju me vëmendje muslimant sot jetojnë edhe kalojnë momentet vështira në Siri edhe para Siris Qka hekin lëzrit tonë në Palestinë Që 10 ditë resht Ka pasë dhunë psiqike Në Gaza Në Palestinë Se jahudit dëshin me bo Një panair të rakis në gjami Panair të rakis Në ndo gjamia që jo në teritorët Ku jahudit i kanë okupu Para 2 ditë kanë marë vendim Mos me bo panairin në gjami 10 ditë dhunë psiqike mos imanme Sa hekin muslimant në Palestinë, që sa vite, sa vende, mirë po, krejt këto momentet vështira, nuk duhet të lejojmë të bim në pesimizm. Pesimizmi nuk i ka hije muslimonit. Pesimizmi është një petk, është një tesh që si bjen muslimonit. Optimizmi, shpresa, vullneti, në mshirën dhe ndimin dhe mbështetin në Allah, duhet tjetë standard që muslimanët jetojnë me ta. Në gjajni, një njarje, sabur i madhë ka qenë dhe qëfar njeriu optimist ka qenë Ibn Tejmije, rahimahullah. Dhe këto tani që ka pëdu me e të regu, është shumë e njajshme me situatën që ka pëndodhë në tokën e bekume të shamit në Siri. Në kohën kër ka jetu Ibn Tejmije, rahimahullah, shekull islami, para 7 shekujve, Ku ka jetu Ibn Tejmije? Ku shedin? Damask Damask Aty u linde, në Harran Aty u deke Në këtë ko Shtetin Islam E kanë sulmu tatart Ushtria Gjingis Khanit Egrësira Egrë Kanë hima sparti edhe kanë shkatru Bagdatin Në të ko, Bagdati ka qenë kryeqendra e khilafetit islam, kur ka qenë dinastia Abbasite. Bagdati, në Bagdati janë dy lumej, Tigri edhe Eufrati. Në të ko, Bagdati ka arrit kulminacionin e civilizimit.
krejt literatura dhe shkenca e cila ka qenë e shkrume në gjuhën e vjetër greke, mësimet e Platonit, e Aristotelit, e Sokratit, e janë përkthyer në gjuhën arabe. Dhe kur kanë hi tatart të egër, krejt bibliotekat e Bagdatit i kanë djeg. Njoni prej lumejve e kanë ndru në gjyren prej librave djegum. Lumi tjetër e kanë ndru në gjyren prej gjakut që o derdhë 70.000 muslimani kanë prej. 70.000 muslimani para 7 shekujve është sikur me thonë sot 7 milion minimum. Se 70.000 sot bota para 700 vjetëve bota akun shumë me vogël. Sot 70 shekuj ma vonë bota shumë me madhe. 70.000 njerëz i kanë prej. E kanë shkatru Bagdatin krejt. Morë gjamije, kanë dhunu graje. Edhe ju në ardhën shëm. Shkola, kej, që kanë gjithë për para? Kur ju kanë afru shamit, sultani, paria politike, kanë thonë, së mundem na mi dalë, këne mi u nëzonë pritim. Së mundem me luftu këta, këto, ej, e shkatru në khalifën, khalifja të në të shtri. Edhe o përhap një fjalë dhe ka fillu me marë për masat maja të ju bo propagand se tatart kanë me marë shamin edhe e patëm na pesimizm, mentalitet i brumosum, i mishrum me pesimizm. Shumë problem kjo kur përhapët. Kur ka dëgju Ibn Tejmije 70 herë ka bo be pa undalë pasha Allahun 70 herë ka thonë vëllahi 70 herë kur s'kan me namujt ata neve. Subhanallah, një njeri ka njerë 5 milion njerëz i këfil se 5 milion njerëz bin viktime propagandës. Ka njerë një njeri e ka vlerën e 100 milion njerëzve. Sigur Allahu Dhul Gjelal kur folën për Ibrahimin a.s. Allahu e cilëson Ibrahimin i thot kana ummeten, një ummet të kon, një njeri, ummet njeri, një njeri, Allahu i ka thonë një ummet të kon. Ju e dini vesh Ibrahimi u kon me tauhid, me akidet pasër, kur ka hi aty në vendin ku ju në kon të rështum e të radhitum ata zot në të rejshem, u hi edhe i ka thy krejt kana ummeten. Ej, një njeri është ka njerë një ummet, një njeri ka njerë është 10 milion. Du me e bo një krahësim të për afërt, sigurisht, kushtimisht, s'ka ndrejt me bo kësi krahësime, më me kusht. Një adem jashar, o konë umet, me këfil këtë kësavën. Ka pas nevoj me dalë një adem jashar, me i dohën këdal, se mentaliteti i mishrum dhe i bromosu nga pesimizmi, nga zhgënimi, nga ndjenja inferioritetit, inferior, nga ndjenja e dëpsis, nga ndjenja e pafuqis, ku dojmë me luftuna me shkabre. Hej, mare djemë të ri, ju zdini, ju se një konë një Jugoslavi, në shtrinë Jugoslavit. A dim qëfar armate ka pas tita? Propagandë. Dhe na hala, në kuptimin psiqik, na s'kemi, se kemi bindë vetën, mu balafaqu me shkabë. Jo praktikisht me dalë me i dënë. Kësh bre, do ka të ndarë të kësi, i kanë marë dhe kalashat e ndrysht, dhe rebela nuk fito, po armata, lufta, ushtria, njerëzit ekspert, armët, krejt këta janë, krejt këto janë faktor me rëndësin luft, po Allah po na thot lufta nuk fitohet me këto sende, lufta fitohet me ideal, lufta fitohet me parim, lufta që fitohet me bindje, lufta fitohet me kauz, kemi në fjetin kalilëtin, galëbet fjetin këthirët e mbidhë një la. Sa grupet vogla kanë triumfu mbi grupe të mëdhaja me lena Allahot. Sa ishin në Bedër muslimant, 300 e pak. Sa ishte kundërshtari, 1000, 3 herë më shumë. Muslimant i kishin vetëm 2 deve. Devja, deven e asaj kohë, në kohën tonë lexoje tank. Menjerë, tank. Sa tank i kishin armisht, 100 deve. 100 deve me 2 deve. 100 deve me 2 deve. Po kush e fitoi luftën? E fitun luftën ata që kishin kauz, ata që kishin parime, ata që kishin bindje, jo ata që ishin
me karakter dhe ndërgjegje, nas mundemi. A din që ka ndodhë në Bagdad, të regon Ibni Tejmije, dhe ka zonë Ibni Kethirin, librin e tina El Bidaja o Nihaja. Thot, kur kanë arë tatart, e kanë zonë një musliman, e kanë zonë, rrë qdo? A i kanë edhe, qkoj ta marë thikin dhe shpatën, edhe ka pritë, arë dhe ka prej. Këta njerës nuk mundën me fitu u korë. Për këtëre njerësve t'i pret me bo gjihad? Këta njerës t'i pret me akthyp të patheve pushke? Jo, rrë qdo, qëri? Dhe i sa u shku me marë shpatën? Ibni Tejmi, rahimullah, ka bo be, 70 herë, wallahi, 70 herë. Kur s'kan me në mujtë? Edhe si kanë mujtë. Dhe ka thonë, inshallah, na kemi me fitu, prapë zonat e trubullt, i kanë thonë, pëthush inshallah, ka thonë, pëthom inshallah, dhe pëthom fjallin inshallah, si shej konfirmimi, po du me e konfirmu, se me lena Allah, vallahi kemi me fitu, dhe kanë fitu. Dhe që ka boj pari ati vendi, ai pushtetari politikës, i ka thonë, sot ti e cari këtu, i bëne temi, del ti ka thonë, ti e sot cari. Se ti e pështove me faqet barë krejt këtë popull. E i ka dal Gjingis Khanit për para dhe, mirë, a dini pse përmenda këtë nxarje? Këtë nxarje e përmenda me të regu sa rëndësi të madhe ka njeri unë momentet vështira dhe të krizës, mos me leju me ra në pesimizm, mos me humb mëshiren, shpresen në mëshiren e Allahot, mos me humb ndjenjën sa Allah është me ne, kjo shumë e rëndësishme, duke mos e anashkalu atë pjesën e obligimeve dhe detyrimeve që na takoj neve me i kry, se nas dhëna mu bo dervish nas jena dervish, hajtë se Allah i qenë me lachet me luftu, jo, ne kena me i kry detyrat tona, po për asni moment nuk kena mu zhgëny, nuk kena mu liksu, nuk kena mu gjburnu. Se pejgamberi a.s. thot, nusirtu bir ru'bi mesirat e shëher. Allahu dhul gjelal, ümmetin e Muhammedit a.s. e ka privilegj, e ka vequ të pathet për ümmetit Muhammedit, të meri i kap, një muj dit për para larkësi, kër e ndinë se musliman për ecin. Jon Bogati, kanë nisë me ishti, me nëzirë shpatat pe kalafit. Kan nis me ja hek pluhnin shpatave, me sirët shëher, një mujdit larkësi, distancë kohë. Kjo është veqërije umetit Muhammedit a.s. Ju e dini edhe të nxarjen sësi Allahu të baraka vë ta'ala e ka dënu poplin e Musës a.s. 40 vite se kanë qenë gjenerat e shgënjime, kanë qenë gjenerat e ligë, kanë qenë gjenerat që mentalitetin e tëne s'kan mujt me medal me luftu, s'kan mujt me kanë me luftu. Jo, Musaja, ha, me Gjalutin. Qaj kanë thonë Musas, idhëb enta wa rabbu kefe katila, shkati me Zotin ton, shkati me Zotin ton, qliraje token e shejt këtësin, tani na dhimëte. 40 vjetë në surën e anë, jetihune fil ardi 40 senetën. 40 vjetë, Allahu i ka dënu, e kanë hup rrugën në barë. Që kanë bo, krejt populli, bura, gra, me fmi, që kanë pas bakti, i kanë marë, në saba, kanë nisë me ecë, kanë ecë deri në këshëm, edhe po e zojmë kanë ecë 15 km. Në këshëm kanë thonë, dëra mundalë këtu me pushu, me bonaten. Kër jo në qunë saba, ku e kanë gjithë vetën? Ku jo në konë saba? 40 vjetë! S'kanë mujtë me bo, pëse? Deri sa kanë dekë krejt ajo generata e të ligve. Dheri sa ka dal një gjenerat e re, në kry me Jusha i bën, Nun, a.s. o kon Talebe i Musës. Edhe Jusha, ka thonë, unë këmë e bo gjihad dhe unë këmë e qiru këtësin. Kora dalë për a popullit, qëfar optimizmi? Ka thonë, krejt kusho mashkull, bur, i pjekum, i moshritur, fizikisht i shnosh, do të më arë me luftu me qiru token e shejt. Po tre lojet burave më zdvin me mu me luftu. Ai që o i fejum e nuk u martu më zdjen me mu, sa i priton me dek, se priton me elon të fejumen. Thot ai që ka nis me bo shpin e nuk e ka qit kulmin, edhe ai më zdjen me mu, se priton me dek. Thot edhe ai që e ka mbil token e nuk e ka marë bereqetin, as ai më zdjen me luftu.
Unë du njerës që jonë të gatshëm nëso nevoja edhe me vdek. Dhe kur kon dita e fundit, kur atë dit ka përfundu beteja, o kon dit gjymoje. Ditën e shtunde me shëriatin e Musës a.s. Islam kon e Ben Israelve, o kon haram me punu, edhe o kon haram edhe me luftu. E kanë respektu edhe të pafet ditën e shtunde. Edhe kur anë namazi i qindis, kur vetë namazi i qindis, qëfar sinjali është, ka ardhë koha me përëndu, dili, po shkon dita. Jusha i bën Nun, komandanti kryesor, ka thonë, nëse sot nuk e fitojmë betejen na, të shtunden, duhet me bo pauz, nuk ka luft, deri dilën. Dilën aty në ju vinë për forcime, na s'kena me mujtë kur me i mujtë. Edhe ka vendos. Kur o bo gati me përëndu dili, o këthy ka dili. Po fol me dilin. Shta shfar njerës me ideale, shta shfar njerës. Thot, o dili, ti e jurnum për Allah me përëndu, sot nuk ki me përëndu në kohën tënde. Sot ka muzgat dita. La ilaha illallah. Përëndimi dhe lindja djelit bën pjesë në ligjet kosmologjikët Allahot. A mundet dikush me u përzi edhe me ndërhy dhe me interferu në lindje dhe në përëndimin e djelit? Askush. Se në ligje kosmologjikët Allahot, veç Rabbul Alemin. Mirë po, ndo një herë, Allahu i then, bën përjashtim në ligjet e ti kosmologjike, për me fitu e vërteta dhe pasuesit të vërtetës. Në këtë rast, Jusha i ka thonë, o dili, ti e i urnum me përëndu sot, po edhe unë jam i urnum me shiru tokën e me i mujtë sot, a dit djeli ka përëndu më vonë. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wallahi. Kauza. Bindja e vërtet. Akaidi i vërtet. Optimizm. Mbështetja në Allahun dhul Gjelal. Njërës parimor. Vëtëm, apo atë sa kanë hek? Sa kanë hek? 40 vjet. Mos me pas dal djemë të ri të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Qashtu të këshi, cuba, katunar, kej, qashtu. A po thush, qa dush duj? Qata mos me pas dal halam në ndërshkja o shka ishim kun. Pse, shkav në patmujt, pse që kesh neve? Ku shkav? Qërbë, që djemë, kej t'ju e një tri. Kej t'ju e një tri, edhe unë e miri, po e mbaj mendë. Që basë që ti mihrabi qëtu, që tu, mas o shqit mili kolomojt, o shqit pasuli, me korita. Vike Shanipuri, me bandën e ti i kënë krytë që ashtë izgatë, kanë haru argentartë kanë haru, që spejapin zëqatin disa prej tëne. I kanë vitrinat e mbushur me kanë 20 kg ari, disa prej tëne. Edhe unë e di që pojnë që zotë kjo, kanë me e dëgju. Kanë haru që ashtë i agatë. Edhe jeshin raci. 1 milion marka. Kur vishin këtu në fund që ashtë i zgatë, i mësheshin shkel bereqetit, zdelke një djallë trim, një burë, me i thona di ka dalë, bre, bismillah, Allah, këbër o shkase, vallahi, gjehnemi për t'ju e ilaqë. Bismillah, Allah, këbër, një jusha i bënun, s'kesh. Pse? Se, psi që kesh me ishim, ishim terrorizu. Shkav? Adin qëfar udbe ka shkav, bre. Adin që bëjës të katër orë të nxenet kope. Po kusht në bështetja jote në Allahun, bre. Ku e kiti në bështetja në Allahun, bre. Po a jeta jote edhe vdekja ndorë. Shkav të ndorë të Allahut, bre. Bre i shkret, bre. Qështu, nuk kanë bu njëre, kjo s'kanë do njëre. Kanë haru që ashtë i agat. Kanë haru edhe pejomët. Që me bo një të shtunde në sabah, pahiri me i pru një katër policë, dveshëm me shetesha të sërbis, e që shëngon me pancira e me shlema, im shelin dugojt, e kereve për ulqine për rëzhaj. Këta e në vlaznit tonë, unë s'po knashna, as nuk jam duke ofendu kërkon, mirë po kjo është realiteti jonë, po dullu shtria shërimtare e Kosovës, dhe tregoj se edhe shkam bidh një le ka plumi, edhe alhamdulillah që ku jemi tash. Allahu inshallah kur nuk na sprovon me luftën. Mirë po, ajo që ka pëdu me përfundu është se umeti islam u vlazen sot ka shumë shenja të fitores në umetin islam. Po, ke
kemi edhe shumë plag dhe po na del gjak shumë. Plaga e Siris, plaga e Kudsit, plaga e Burmas, e shumë plag të tjera. Mirë po ka dhe shumë shenja dhe sinjalet fitores. A e keni pa që ka kanë bëhë kufart në Danimark? Kur ishte ajo? Kur ishte në Danimark? 2006-na, 2007-na. Që i qitën karikaturat fyse. A e ke pa propaganda e përëndimit e eger, muslimant janë terrorista, muslimant janë dhunshëm, muslimant. Që ka pëtët Allah dhul gjilal? Juridun e li utofi unur Allahi bi efuahihim. Ata kanë dëshirë të zjartë që me gjuhën e tyre, me propagandën e tyre, me mjetët e tyre, me eshu, me efik, kënë, dritën e Allahot. Makineria, propaganda, përpjekja, lufta e tyre, për me efik, krejt me efik, dritën e Allahot nuk ndalet. Ska pëtët Allah? Wallahu mutimmu nurihi. Thotë për kunder krejt kësaj, krejt ti kontributi, Allah o ka me e plotësu dritën e ti. Edhe kur le dëzën, në Amerikë, 20.000 vete janë bo musliman. Këtu, qëka, në Arabi Saudite, në javën e parë të Ramazanit, e kanë pranu fejnë islame, 600 njerës që punojnë në Arabi Saudite që nuk kanë kenë musliman. Vetëm një javën e parë. Badi hava propaganda, badi hava karikaturat, badi hava musliman. Allahu dhul gjelal nuk mu, Allahu dhul gjelal nuk ka me lonë këtë fe pa ecë edhe pa hi kjo fe ku ka katun dhe ku ka qytet. Deshtem nas deshtem. Mirë po, ajo që ka neve duhet me na preokupu, ku jena na? Ku jena na prej obligimit ton, prej detyrave tona, edhe në Kosovën ton, që tash po e këthejmë diskursin vendin ton, që t'jemi pragmatik, që t'jemi praktik, që t'jemi aktual. Kosova po balafaqohet me lloj-lloj probleme. Ne duhet me larguat mentalitetin nuk dim, mentalitetin e ligësis, gjburnimit, po, duke u mbështet në Allahun, dhe duke i marë sebepet dhe duke i kryt detyrat që neve në atakojnë. Serbia, ti mos u merë me Serbinë. Serbia vazhdimisht ka plane, bën kurtha, shantazhe, ti merru me veten, mbështet ju Allahut, kry punët e tua. Allahu inshallah kur nuk na provon neve me luftë. Mirë po, çka e din? Dhe duhet me e ditë çka? Se ky vatan ka burra dhe ka djem që i dalin zot këtij vatani. Ka burra që i dalin zot këtij vatani dhe kësaj toke, se këtë tokë Allahu te bareka ve teala neve na ka jap. Toka është Allahut, anë në arda, lillah, toka është Allahut, Allahut dhul gjilal në kapë këtë tokë neve, së mundën më në marë neve popat. Ani pëse përbojnë ato plane, kurtha, hile, kërkojnë ekstra teritore, kërkojnë prizren me pas influencët madhe, patrikane. Na ishë Allahve që kemi punë të mirë me Allahut dhul gjilal. Të kemi punë të mirë me Allahun dhe gjelal. Të bomi në musliman të mirë. O për popat, e për patrikanën, e për mënastirin. Këllaj ajo punë është. Këllaj është ajo punë. Oshtë qëmë këllaj e punë. E more dresh. Kur ka dalë në pah generata Jusha i Bënun, ata edhe dilin e kanë dalë. Se? Se Allahun dhe gjelal. Që ka thotë? Wa kana haqqan alejna nasrul mu'minin. Allahu thotë, është obligim i joni me ndihmu kënë besimtarët. Po krejt preokupimi dhe problemi është, a thu jemi ne besimtarë të vërtet? Nëse ne jemi besimtarë të vërtet, wa kana haqqan alejna nasrul mu'minin, është obligim i joni me ndihmu ne hakun e besimtarët e vërtet. Allahu na boft prej besimtarëve. Po du me e përfundu, në tëtë nga ngjarja e këtyre djelmoshave që janë strehu në shpelën, në shpelë për me rujt besimin e tyre dhe akidin e vërtet, këtu del një mësim për mësimeve shumë të rëndësishme, mësimi i optimizmit, që ne nuk duhet të lejojmë të bim në pesimizm, që të zhgënjehemi, që të e këputim dhe të e humbim shpresën tonë për i mëshirës Allahu të barë këtë ala. Nuk duhet të lejojmë që bindja jonë në Allahun edhe mbështetja jonë në Allahun fuqiplot të zbehet dhe të ketë turbulenca, këtë destabilitet, po duhet jemi stabil. Çka ka thonë Musaja alayhi salam? Firauni i thalë shëje Egjiptin. Tha merë popullin tënd, edhe shëje Egjiptin. E morë Musaja alayhi salam popullin e ti, edhe shëje Egjiptin. I thanë këshiltarët e Firaunit,
tek e boni gabim të madh. Pse? Ai ka më marr, ai e mor popullin e vet, shkon diku, e krijon një vatan të ri, bëhet i fortë dhe vjen ta merr ty pushtetin. Çka më bota, do të më myt. Faraoni japi urdhër urgjent, u mobilizua tër ushtria dhe shkon mrapa faraonit më myt. Ku shkon mrapa, këta e kishin mrapa kën ushtrin. Përpara kën e kishin detin e kuq. Përpara e kishin detin e kuq, mrapa ushtrin. Ja nisën ata me imon të dopt, me mentalitet të lig e të gjburnum, inna le mu drakun. Ja nisën me bo propagandë të keqe. Ku ku e patëm? Mazve, e patë puna jon? E patë puna jon? Ha, sikur ata në Bagdata. Pritëm qëtu. Qëtu pritëm i të këtë atari? Shkë keme marë dhike në shpatën, e dhike e prejke. Kjo, kjo zban mërnu bre? Kjo zban mërnu, atën? Kjo zban mërnu? Inna le mudrekun, tanë o Musa, filloj alarmi i imonit dëpt, alarmi i destabilitetit, alarmi i ligësis, i njerëzve jo bura, i njerëzve që nuk jo në të gatshëm me sakrifiku, në nëzun, në kapën. Qëka tha Musa ja a.s. E tani dalin në pah njerëzit që e kanë vlerën e një ummeti. Kella inna me'i rabbi se jehdin, tha asë se si nuk do të ndodhë me në kapëta. Unë e kam me vete zotin tim, ai mu do të me udhëzën, ai mu do të me jep rrugdalje. Dhe pastaj erdhi unë një Allahot, Allahu Dhul Gjelal, emsej Musën a.s. me shkop me i ra detit kuq, dhe andahet deti në kushtet tona normale, nuk ndahet, po Allahu te bareke ve teala i thën ligjit e tij kozmologjike për me ndihmu të vërtetën, për me ndihmu një popull të mirë, një popull të vujtur, një popull që i bëhet padrejtësi. Sikur neve Allahu te bareke ve teala na ndihmojnë në luftën e fundit. Andaj unë porositi çdo njonin prej juve është edhe preferencë e Muhammedit alayhis salam me mbjell optimizëm. Ne nuk kemi nevojë për pesimizëm. Me anis Kosova, ku çfarë fukar Allah ki, na mbyti, po vjedhin, korrupsion, s'kemi pare, s'kemi rrim, s'kemi rrug, s'kemi. Oh, me anis me këshir, na kemi me dek. Alhamdulillah, kemi iman. Po mirë, a ki bukën në sofer, po alhamdulillah, po a ki shnetën po, po a ki një shpit vogël të keqe, po alhamdulillah, a ki nonën po, a ki babën po, a ki grumë po, a ki fmit po, a guzon me shku në shkollë, po alirisht, a shkon në gjami, po alhamdulillah, a dhe në park po, po që ka do në ti? Që ka do në ti? Luksi s'ka fund, luksi s'ka fund, thot ju në fukara, e ka telefonin Android me viberën, kjo luksëm, kjo luks, jo më fukara ka iPad, jo më fukara ka kjerin 5.000 euro. Të si e fukara? Fukara jo në ata në burma atje, që i vrasin për imon, budistat i vrasin, i prej. Fëmijëve s'kanë qka buk me uqit. Po, ka fukara loke dhe ka varfri të këne. Mirë po, nuk ban me mbjell pesimizmin, nuk ban me mendu negativisht. Ne kemi nevoj të mendojmë mirë pozitive dhe të ngjallim optimizmin. Mirë po edhe njëra po du me e përfundu optimizem real, se shqiptarët edhe shohin ondra, shqiptarët ma të fort në botishin. Del një shqiptarë thot edhe Hazreti Ademi, po shqiptarë, e shqiptarët është bërë, ta e në shqiptarë që shohin ondra pa flejt, se njeri kur flenë shë një ondrë knoqet, po kur njeri shë ondra pa flejt, ajo i qmendur. Se vetëm i qmenduri sheh ondra pa flejt. Ty flejt krejt shojmë ondra. Kër ondra e mirë knaqesh, kër ondra e keqe e ndirë, së të shushe që është që ke ondër. A na duhet me kenë optimist, duke qenë realista, në të njëtën ko duke i kry obligimet tona, detyret tona, po duke mos e humbë shpresën në mëshirën e Allahut, në ndihmën e Allahut, dhe mbështetja jonë tjetë në Allahun të barë këvë tala. Kjo është optimizëm e të feull që pejgamberi ka porosit, e ka preferu dhe ka porosit që ta mbjellim në mesin ton. Allahu na boft prej besimtarve të vërtet, Allahu na boft shërbëtor të dinit islam, Allahu na imbush zemrat tona me iman, Allahu na mundsof që drita Kur'anit ta prek zemrën ton, e me pas drita Kur'anit të na ndriçon rrugën ton deri në takimin ton me Allahun te baraka wa taala. Allahu edil mesemiri wallahu taala alim. Qul inna khayr, qul inna khayral anbiya'i Muhammadun wa ajalla man yamshi 'ala al-kuthbani
وأجل صحب الرسل صحب محمد وكذاك أفضل صحبه العمران رجلان قد خلقا لنصر محمد بدمي ونفسي ذلك الرجلان فهما اللذان تظاهرا